Edhepse dikur ishte një zonë ku turizmi nuk mund të përmendej, sot gjërat kanë ndryshuar. Malishi i fabrikës së sheqerit ka potenciale të mëdha turistike, një ndërto dhe pylli i fazanëve. Pikërisht këtu po mbahet kolonia e piktorëve në edicionin e dytë, ku mbi 15 piktorë nga gjithë Shqipëria po pikturojnë atë çka fal vjeshta mbres lënse e këtij pylli. Unë vim nga Tirana, era parë që i ftuar nga bashkia e Malijit. Shveni bukur, s'diskutohet, shveni bukur. Trirja e fushës e zonës Malijit, gjethet, pemët, çdo gjë e bukur. Jam nga Tirana, jam piktore me eksperiencë, sepse kam gjithë jetën që e vogël që merrem me pikturë. Na ftuan bashkia e Malijit për të bërë për të pikturuar Malishin tuaj, pjesë tuaj të bukura që ka Malishi. Është era e parë që vi në koloninë e Malishit dhe vërtet u befasova. Pylli i fazanit është vërtet një mrekulli e natyrës, ngjyrat e vjeshtës shumë të zjarta dhe besoj se kemi bërë një pikturë që ky është një aktivitet i cili synon të promovoj vendet të cilat dikur nuk njiheshin. Të duken bukuritë e Malishit, ato bukuri që s'para kanë dalë, duhet të dalin, duhet të jenë të dukshme, duhet që njerëzit ta dinë që ka pyll fazanë, ka një lugin në të cilin mund të zhvillohet turizmi shumë bukur, ka një fushë Malishit në të cilin agroturizmi është evident dhe që është spunto për zhvillimin e të ardhmes. Kolonitë e piktorëve janë mbajtur edhe në kolonje Korçë, ditë më vonë ky aktivitet pritet të zhvillohet edhe në Pogradec.